Edhe një herë të lutem, qytetar, mos besoni prallat. Leja e ndërtimit nuk është dhënë ndaj subjektit prokuror i SPAK-ut, por është dhënë te një kompani që ky bashkë me familjarët e tij kanë përfituar. Pse zoti Velia dhe lavazhierët e dikurshëm të SPAK-ut e risjell në kujtesë vetëm se e di që qytetarët shqiptar kanë shumë probleme dhe nuk do mendojnë çfarë po them unë. Dhe them për disa lavazhier që na thonë nga mjeset deri në darkë, kur arrestu Ilir Meta, kur arrestu Sali Berisha, së gjë më rregullisht, kur arrestu ai dhëndri i tij që morën zvarre, futën brenda, ndërsa këtij lavazhierit e futën e morën si zotëri, e futën makinë, e çuan direkt pa bërë show, pa bërë asgjë. Ky pas ka bërë ata në ky SPAK-u. Ndërsa të gjithë këta të tjerë, ta që kanë njerëzit më të urryer të Shqipërisë, ndërsa ky ka qenë njeriu më i shkëlqyer, që gjobat në Tiranë ishin sikur mbrejnë ai kafe 400 lekë, 700 lekë, edhe ne tani këtu duhet të kishim bërë patjetër një mesazh ndaj këtij që të shkretin viktimën. Edhe një herë që ta konkludojmë që mos ta zgjasim këtë rast. Zoti Veliaj, betejën politike e ka mbaruar, ka përfunduar dhe uroj mos të kemi gjatë kohës së paraburgimit një mas sigurie ndaj tij për ndonjë vepër penale tjetër që dyshoj që mund të ketë lidhje ose me PSD-n ose me ndonjë shpërdorim detyre që mund të jetë gjetur në bashki kur ka ikur ky, ose për incenatorin e Tiranës që nuk duket dhe nuk ekziston në syt e SPAK-ut, se tani tutje nuk ekziston, ndërsa në syt e Edi Ramës dhe Partisë Socialiste ekzistojnë të gjithë inceneratorët në Shqipëri. Që ta konkludojmë, diskriminimi që bëhet individëve të caktuar që punojnë te SPAK-u nga Partia Socialiste është tregues i qartë që çdo flak që ka shkuar te kundërshtarët politik ka qenë e mirëse ardhur dhe çdo flak që ka ardhur tek ne tani e tutje është armik dhe ne duhet të gjejmë zjarfikës që ta shuajmë. Kjo betejë tani e tutje nuk është thjesht betejë e drejtësisë, por është një betejë midis Erion Velis dhe Edi Ramës, që kush nga këto të dy do të jetë më i forti që të mundi veten e tyre, por jo drejtësinë, sepse pikrisht drejtësia në rast se njëri nga këta e humbet betejën, normalisht do jetë ai që do ta fitojë betejën midis të tyre, pra Erion Velia dhe Edi Rama, ai do të vendosi drejtësinë konkrete dhe jo drejtësia e SPAK-ut apo drejtësia tjetër, sepse këta kanë bërë sistemin e drejtësisë. Dhe më lejo të them një fakt të fundit që e pash tek Ora News, një foto kur ishte në një tavolin Artur Metani, inspektori i drejtësisë së pavarur, Klodiana Bushka, kryetarja e Komisionit të Ligjeve. Po i them edhe shkoni dhe lexojeni. Prandaj ju them drejtësia, ajo prallat me mbret që dëgjon nga mjeset deri në darkë. Ish kryetarja e KLG-s, zonja në Albani, mos gaboj. Çfarë ishin këta? Pushteti dytë dhe i tretë. Po mos them edhe i pari, i dyti dhe i treti. Thjesht na mungonte pushteti 4 që ishte media. Që do të thotë, në rast se ju besoni që të gjitha këto ndjekjet penale kanë ardhur si pasojë të një pastërtie dhe një pastrimi amerikano-europian të politikës shqiptare, besoj mbani rezerva se lavatriçja për të shplarë mëkatet do duket pak më vonë. Prandaj, unë uroj që të jemi të qetë, jo vetëm në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por edhe në këtë afat që flas gjithmonë, nga shtatori në dhjetor, kush do të jetë kryetari i ri i SPAK-ut dhe atëre do të kuptojmë dosjen Veliaj. Kush mendoni se do të goditet nga SPAK teksa
ish kryeministri Sali Berisha ka deklaruar që Belinda Balluku mund konsiderohet një nga gratë më zullumqare të Shqipërisë dhe se ajo ndodhet në një situatë të vështirë, nisur edhe nga kallëzimi që i ka bërë në SPAK Gazmend Bardhi sa i përket disa aferave korruptive. Do analizojmë Berishën. Berisha kur goditi Erion Velini ndeti në zyrë në 46 protesta dhe mos harrojmë faktin që Berisha i shkoi pikrisht në derë dhe i tha ti faqezi do përfundosh në burg. E arriti për Erion Velin. Dhe po atë ditë shkoi tek Partia Socialiste dhe i tha edhe Edi Ramës 2-3 fjalë. Por me Edi Ramën ka një marrëveshje tjetër. Ndërsa me Ballukun dhe me Tauland Ballën ka një urrëtie më të madhe se dashurinë e marrëveshjeve që ka me Edi Ramën. Se me Edi Ramën ka pas urrëtie të mëdha, por ka pas dhe dashuri të cilën e shprehte gjithmonë me marrëveshje dhe e kanë shprehur njëri tjetrin me marrëveshje. Si është 2008 dhe 2024 që përsëri dashuria e sistemit nuk i la të ndahen dhe i ka vendosur të qepur me njëri tjetrin vetëm me listat e mbyllura të ecim drejt Shqipërisë Europiane. Tani analizojmë Berishën. Berisha në 2 daljet e tij në SPAK ka përmend Tauland Ballën që thot tau, Toyota Yaris, Belinda Balluku dhe shumë pak Damian Gjiknurin. Persona që unë mendoj që në edhe Agaçi, mos harrojmë sekretarin e Këshillit të Ministrave, këto të 3 për mendimin tim dihet që do goditen. Ajo çfarë nuk dihet akoma dhe sot, por unë mendoj se për njërin nga këta deri me datën 31 mars, SPAK-u duhet të godas. Pse duhet të godas? Sepse derisa goditëm Erion Velin dhe pritëm të kaloj reagimi politik dhe njerëzor, normalisht deri me datën 31 mars duhet të kemi një goditje. Dhe unë mendoj që goditja do të jetë ose Tauland Balla, ose Belinda Balluku, ose sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave. Pse e them? Sepse duke analizuar veprimin e Sali Berishës, që sa herë ka vajtur në SPAK, SPAK-u pas 2-3 muajsh ka bërë veprim, jo sepse Saliu jep orientim, se në rast se ne duhet flasim ashtu si thoshtë, se në rast se Saliu nuk do të ishte proceduar, normalisht do kishim dyshime, por në rast se Saliu është i proceduar, s'kemi çfarë të dyshojmë ndaj tij që komandon SPAK-un, por unë jam i bindur që duhet kemi deri me datën 31 mars një goditje të fortë në politikën shqiptare.